Dikush nga familja Jashari po mundohet që mundet me kandidu për president. Qysh e vlerësoni? Po është një mrekulli e Zotit nëse Murat Jashari do të ishte ai kandidat për president për cilën të gjithë ne shpresojmë, edhe ai personalisht është një intelektual i fortë, është profesor, po edhe si familje kontributin që kanë dhënë ata është një kontribut që duhet të shpërblehet edhe me një pozitë tillë, duke pas parasysh se Murat Jashari i plotëson të gjitha kriteret si intelektuale, si njerëzore, si familjare, prandaj do të ishim shumë të lumtur, unë personalisht po besoj gjithë populli i Kosovës, që ta kemi një president tillë. Mundet, ku me marrë që si figure, po nuk po pranojnë. Ka mujtë me qenë, por nuk i kisha shti n'politikë ata heq. Ata i kemi shembull për gjithçka tjetër. Kështu që në të rinjat se janë mrekullueshëm, kështu që Vjosa është e mrekullueshme. Nuk do të bëjmë ndrime. Unë kisha thanë edhe një mandat me edhe, për familjen Jashari të jetë embleme e Kosovës dhe përjetësi, që që me përzi në politikë më duket. Si që pa atëherë kryetar komuna i farë, s'po më kujt Bashkimi, a kush ke, po nuk o zgjedh, do me tha se dashti populli. E vlerësojmë, nuk i mujmë me qitë anash asnjonën. Të dy janë të mirë. Kush do të fitojnë? Votat për që ata janë, me votue, kush e fiton, e fiton. Vjollcën Osmani te që dashti, edhe ma tutje, nuk ka kush që na i zavendëson. Ajo shko te që dashti me një hap përpara. Tashti shkon me dy hapa përpara. Provojnë e ka bo, tashti i gra veç përpara. Inatin e ka qitë mas shpine, e drejtësin përpara. A inatin mas shpine s'pe bon, e ka largu e prej vete. Se me inatin nuk shkon. E po duhe më thonë që Albin Kurti edhe presidenta e Kosovës që është dasht, jo, ishallah e gëzojnë edhe 5 vjet edhe shkojnë vetëm përpara. E Adem Jashari, pushka Adem Jasharit, Serbin e ka varros. E ka varros edhe Metohin që e flasin, edhe verin e Kosovës, ajo tokë e Kosovës, hartë e Kosovës. Edhe që të hartë Kosovës, kum pas qef me pas e rrethua me kaha cep um cep me një vit kuqe. Me a bo një hartën vinë e kuqe, që me e ditë që jo që ajo, edhe mes me mujtë me e kalu dikush atë vinë e kuqe.